kësaj here kam vendos me mësu një recet tradicionale të rrugovës. Kam marrë në fshatin Stankaj, këtu ku pami është mahnice. Po edhe ushqimi që janë te për mirë, e sidomos një recet, të cilën do të na përgatis zonja Cube, me cilën kam derin, me zhvillu edhe bashkëbiseda, e sigurisht edhe me mësu me përgatitat recet. E ta është jena bashkë në konakun e zonjës Cube, bashkë me zonjën Cube. Am të regën që ka kena me përgatit sot, se më këthe që kena me bo një specialitet gogja të veçanë kësa jone. Sot kemi me përgatit mazën e zime. Kjo mazë e zime bëhet jërë qitet mazë, edhe pak ujtë valë, ja qëtë, krypen, edhe jabë valë që tu, në plinë. E hjeki, ja qes mjellin, edhe e zi e gjysore. E lëshot lyhenin, ja dojt lyhenin, kur t'ja dojt lyhenin e shosio ta man, ja qes djathin. A nja, po mësën t'asht i mu kështu ka dal këtë proces që shbohet? Po. A fillojna, qka me bo maspore? Maspore t'mi dhe që të. A që në fët një maj. Ishola ko me dit me t'ni mu. A është me aftu shumë gjështë? A me dhe i sala? Edhe pak. Edhe pak ma shumë, a? Po. E. Ta që të kena mozë dhimë, a? Veç mozë njerë. Që tu ma veç mozë, ta është ja qesë pak. Ta që loke kena me bo qështë, deri e sot vlanë, a? Po. A si, po mërë ja qita. Veç pak duhet, jeshë. Që so vjetë loke e përnë këto? Krejt jetën, a? Që të kom botë pe i 60 jetë. Që 60 jetë. Edhe halo kërkohet shumë? Po kërkohet tash pe i plakave, që ka me lyp pe i plakave. Plakat njën plak tash që ka duhet me lyp pe i tyne. Po ti s'ko ke plak, pëse më thu? Po. A te vazhdoj o në pak? Po. Që e shërë që s'po di, ma mirë mere, më s'ta prishim. Ja, ja, iqë më s'ki dertë. Iqë vesh sa t'gufë në ta që s'milin t'i bërzije. Uvo. Ta është mund ishë jërë me ma dhamë mua. Kur dush? Ta është mund e jahiqi. A ta është me hekta? Ka daldolle jahiqi, e që sa ty në gjithë sa honat ka pak. A na vynë këta apet në isen ma vonë? Po, po, na vynë. Mazën e qesëm të në majeti. Ka shja qesë edhe pak ujë, sa është bërë pak e fort. Ujë me bërë pak ma të leta? Po, pak ma të butë. Ja, që jem të e bërë mirë, së për të lati mu lodhë. Ja, veç për e shë që jem të e bërë mirë? Ja, s'ka problemu, ne i këmë bërë ka 50 mazën në ditë. 50? Vallahi, 50. Si djetë. I ka një letrët, aty sa maza kom bo. E për para, kërë e ka në rekshtos, dherë në co ka ndodhë që i ke bo mrena familjes, po flasë vishë për familje, jo kështë në stara? Ja, vishë për familje, i kom bo dhe i 25 vetë, se koso është, ishtë ishim me kosit, e zi isha unë një kazon të ma, për 25 koso është, atër nuk i qitëshim me në sa honat vogjel, po i qitëshim me në të mdhejt. Po, kështë që ka nëmër në një pjohë të krejt? Po, katërsini. Po, shumë katërsini, katër sa honat të mdhejt. Jënërë të më këshyrë, të këra jo qika, me në mësua. Edhe i kom mësua, si djetëarë, fa gjyshe, fa shkën. I kom nisë mozën e zime, nuk kom ditë e më ka dalë kaqamak. Ishola mu nuk më dalë kaqamak, për nëjësit, ma shumë jetë e bo të veç. Ja, ja. A të një mojnë të afrejsh të mojnë? A do mja qitë ti? Qysh dush, nda që në e përzija, do të me vazhdo me përzija, lo? Ja, dhe që bloj me... Unë e qëtuja që s'djothim dhe i bloj me mozë. Qite, dhejtë nësitë. E djothim pëse dhe të mja qitë, loke? Ne zgatim mozën. Për mëzgat, a për mëz me
mos me qit djathin qështu. Po qështu do më thonë është e kryme, edhe kështu? Po edhe kështu është e kryme, qështu e lypin edhe shumica. Pa djath? Pa djath, veç me t'lypin. Veç kalzon kur është mjaftushëm. Edhe pak. A do? Po, a provoj? Qështu në ndoj ti edhe, palo. Qështu? Po, veç palo, palo. Me palo. A do më malshuaj herë? Sa dush, kur të shesh që s'po di veç mërë? Ja, ja, mire ke, po, ma s'parit, kur kush nuk din. Qa? O, sa shumë, sa dhe. A, se në këtë fatën të që e po? He, që kjo është, që aty. Ha. Edhe më kanë fotografua mua qështë. Sa shumë. Edhe nuk ka nevoj ma hiq më zbje. O kry, a? Po, po, po. Ta shloke pe qesim qëto, a? Po. Edhe këto pjatët me konë krejt tradicionale, ose kështu me prej argjiles ose drumit? Po. Qështu ja vëjone. Ta shkja konsumohet veç vetë qështu, apo me bukë ose me diqka? Ja, ja, si dushti. Nda qështu, nda që me bukë, nda qështu ke qef. Qështu mu po mduke të këtë qaronë, veç me e po. Pa kërënë është për aton që se ka hongër kur. E si do mas për neve që si na, që së rrina kënë onalt në bjesh? A kush për pare kanë pishtë atë lyën me lukë. Që ta? Po, që ta të lyrën, se këta është lyrën gjansë. Ta është veqomet me qitë në sofrë, a? Po. Qa? Hajde, loke, ta është... Që kjo është? Qa? Që kjo është sofrë tradicional e rëgove? Që kjo është? Qa ka këtë? Kësyre ta është. Që kjo është buka, bo? Buka është... Buka është nore. Këta është... Gjithë kush pe lypë. Qëtë bukë. Jo bukë të si shtihën kështu me maj, po kjo bëhat me... Qëtë ja po shofli? Po, qëtu leqenik. Leqenik, djarë. Qëtu kaçamak. E që shtu i pas ka pas dole, asoj. Nuk e tash me provojnë, apa? Po, po, pe provojnë. E qyrëm që kena bo? Po. Ta mën, asë e shije dë bëllimetit, kështu... E mosë. E mosë. Loke, kujtë e keni qitë mosën e zime këtë në rëvullë? Ja keni qitë aty në musafirëve që jënë kanë të ranë, që në kanë ardhë mishëta, dashamirëta, diko, që në kanë ardhë e kemë zime mosën e zime. Na i thomë djazë zime. Me djath, a pa djath për në mozë zime. Po, dhe më honë kërë keni dorë është ashtë të që thëtë popli me ndëru, di kanë pak ma shumë, i keni qitë mozë zime. Po, mozë zime, tjere, tjere, tona këto tradicionale. Po, kjo kona është të si ma kryesor, ja? Po, kryesor, o kënë kënë në rrugovë. Loke, dhe njëherë është shumë faleminderit prej të je, ma bënë alatë që në është të komundu pak. Ja, halalt koft. Faleminderit të juve që një orë me në vizitua. Lurë të jumë shenë. Ska problem. A me hangër. Loft mirë. Pardone. Ajt, loti ajt.